Dulsi renditet qyteti I dytë për garancia në vend, por infrastruktura rrugore lë shumë për të dëshëruar, madje gropat e mëdha që janë krijuar në lagje krijojnë vështirësi si për drejtuesit automjeteve ashtu edhe për këmbësorët. Në këtë situatë problematike janë edhe segmentet rrugore në lagje numër 17 të qytetit, pa haruar praninë e mbeturinave dhe inertet që gjenden buz rrugës në zonat e banuara. Në këto kushte, banorët nuk e fshehin shqetësimin mbi mungesën e investimeve nga bashkia e Dulsit, ndërsa nuk e kursejnë ironinë në përgjigje. Kjo është shumë problem sidomos kur bien shi. Bëhet me gropa shumë nga makinat që kalojnë se prishin nivelin e rrugës. Njëkohësisht e lanë mes. Marrun gjithë përqiesin e rrugëve këtu e lanë. Shkaku nuk e di, atë e dinë ata që e kanë organizuar këtë punë, po për ne banorët është shumë problem. Të vinë ta fusim njëra I diramën këtu, pasaj të jep të akt popullit. Jo nuk banoj këtu, po më bie rruga këtu. Kjo rrugë më të shkëlqyer nuk kanë në Shqipëri. Edhe makina për plaset bam, përsa nga grobat që ka shumë keq, jashtëzakonisht keq. Ka dhe vëndet të tjera në durës kështu, që neve nga shkecën shumë. Po, për qa rrugës, asë I gjohë s'kanë në këtë vend. Po, qa mërë që dhe me kam, jo mbi që këtë po. E me kam grobë. Qa thua? Duke I referuar kësaj situate problematike, banorët e këtyre zonave kërkojnë vëmendjen e institucioneve, veçanërisht të bashkisë së Dursit, e cila është përgjegjësia kryesore e gjendjes së krijuar. Duhet punojnë më mirë ata të bashkisë së qytetit. Ja shikojeni këtë rrugë, kjo është rrugë që rrifet shumë, është e gjithë lagja, e gjithë kjo këtu çikosjellën.